Protestat opozitës për ta u lënë ballën janë thjesht një alibi e Lulzim Bashës për të mbajtur kryesimin e PD-s. Deputeti socialist u përball me ish-kryeministrin Berisha në kuvend mbi situatën ekonomike në vend dhe protestat. Kjo është një seancë funebër. Ju i keni bërë shqiptarët të shohin keq dhe zi. Ju keni mbjell dëshpërim, varfëri dhe mjerim. Tarxojmë me të gjithë forcën tonë. Sepse ky rrëzoi votën tonë. Protest më funebër se kjo juja sot nuk ishte. Kishit njoftuar rinin, por aty kishte vetëm ca xhaje, ndër të cilët njëri me kapele Gucci. Po t'ishte kaqe madhe pakanisia popullin të Shqipëri, ç'nevoj do t'kishte PD-ja të pagunte fmi 15-16 vjeçar që t'gjuanin me gur kryeministrin. Kur ka revolt popullore, nuk jepet 10.000 lekësh për gjuajtur me gur institucionet e Shqipërisë. Sipas Berishës, shpërblimi me 6 paga që qeveria u bëri punonjësit të tatimeve është i destinuar për fushatën e PS-s, ndërsa për ballën, ideja e zgjedhjeve të parakoshme është thjesht një nonsens. Ky tregoj se ç'janë zgjedhjet për të çka normën të bëj, për të manipuluar zgjedhjet e ardhshme. Ju dha tatimeve 2% të ardhurat të shtetit, sepse i don për arkën e partisë. Por nuk mund mbajnë zgjedhje edhe të parakoshme në këtë vend, sa herë që Lulzim Basha ka frikë se po humb zyrën në shqup. Dhe po humb kontrolin e partisti. Është nonsens. Balla pralajmëroi një skenar për sesion në arshën parlamentar si pas të cilit, po do të kushtozoj votën për reformën në drejtësi me qeverin teknike, një tjetër alibi si pas ti, e Lulzim Bashës për të mos votuar reformën. Fakti.